Që ishëm pak nervoz, asumë vetë se di pëse ishëm ashtë nervoz, se du t'ishte Lapi nervoz dhe jo, nëse ne jemi jashtë objektiva dhe tani mund, ne tani po ndërtojmë ekipin për vitin tjetër, po ndërtojmë themelet. Ne thjesht do të përmisojmë lojen për vitin tjetër, po se di as vetë pëse kishëm këtë nervozizm, Lapi meritoj fitoren, pa vërstis gabive tona në të dy goljat, u munduam të riktheshim me tre rasën pjesë të parë, ashtë po shënonin do ishte komplet tjetër ndeshje, po e urojmë Lapi për këtë fitore. Qëfar ka ndryshu të Gjiljani? Ekipi nisi me një trajner tjetër sezonin, vazhdoj me ato ndryshimet, largimi me Zanit, këthimi i ti, pastaj Bilbil Sokoli, Ismet Munishi tani. Për ato të shkuarën, s'kam dëshirë të flasë, gabimet i din gjitha aty në klub, lojtarët, gjitha problemet e klub i din, tani mund do të flasë dhe për të ardhmen, kuptoj që në ka ardhë i trajner shumë, që e njefë shumë mirë kampionatin Kosovar, që kuptoj edhe që shumë veta e respektojnë edhe din kush është Ismet Munishi, dhe mos t'ja bëjt që eve tani se e kam trajner se po duke si kush. Këto që të po për qefi e kemi i pozit, ka bo dhe kapiten. Po, kam edhe jasime më shumë. Ka si edhe motiv shumë skuadrë të mbretën, edhe futboli duket më i letë, si që shpikun aji duket më i letë futboli, se që është duke më për para. Edhe, si që tashme më për para, që po mundohem dërtojmë themelit për vitin tjetër, edhe besoj, po them tani, publikisht, unë s'kam dalë asjerë për intervista para kampionatit, të dy vite që kam qëtë e Gjilania, dhe mundë them që vitin tjetë e me pretendenti nëmër një për... Jo, këta që nuk keni dalë as trajner, as askush, në e ka thonë i smeti se nuk ka mundu kërkush... Jo, unë për vetë, unë për them personalisht, unë s'kam dalë asjerë në intervista para kampionatit, them jemi për kampion. Edhe hera parë që bëjë dhe në karrierën time, se kam po asjerë, që vitin tjetër Gjilani do jetë pretendenti nëmër një për dalë kampion. Qka ka ndryshuar që të ndroni dhe të motivoni ka të shumë, sidomos më ardhjen e...